Shikues dashur të televizionit DTV, sot jemi në komunën e Lipjanit, më saktësisht jemi në fshatin Llogagji. Jo rastësisht kam vendosur të jem pranë kësaj shkolle, pranë kësaj bukuroshe, dhe siç po quhej, sepse nga kjo shkollë kanë dalur shumë intelektual, shumë ekonomist, shumë jurist. E për krejt historinë e këtij fshati, ne do të na flasë zotri Selatin Retkoceri, ndryshe edhe ekonomist. Për më shumë informacione, unë le të ndjekim intervistën. Një fshat me banor të ardhur nga Toplica vite më parë. Bëhet fjalë për fshatin Llogagji të Lipjanit. Një fshat agrar, kryesisht banoret merren me kultura bimore. Arsyeja e zhvillimit të këtij fshati në bujqësi është klima dhe uji i mjaftueshëm. Përshëndetje i nderuar, fillimisht faleminderit që na ke prit më ndani informacione rreth fshatit Llogagji. Përshëndetje, faleminderit për interesimin. I nderuar, fillimisht tregona pak për pozitën gjeografike të fshatit Llogagji, ku me kënd kufizohet shtrirja e saj gjeografike. Po, Llogagjia është një fshat që shtrihet në kilometrin e 20 të rrugës nacionale Prishtinë-Ferizaj. Buzë fshatit Gadime apo shpellës Mërmerit, këtu afër është. Është një fshat me pozitë mirë gjeografike, fshat agrar, kryesisht merrem me kultura bimore, të cilat si lëkër, spec, patate, të gjitha këtu i kultivojnë fshati. Për shkak edhe të klimës, edhe të tokës së rrafshtë, edhe për ujit që nëntoksor që e ka të mjaftueshëm. Tregon pak për historikun e fshatit Llogagji, për krejt ata që se dinë si fshat. Po, Llogagjia është një fshat i formuar në vitin 1871. Në fakt, në kohën kur shqiptarët u shpërngollën masovikisht nga Serbia, apo pjesa e Kosovës lindore, që i themi sot, me Medvegja, Toplica, atëherë këta fshatarë kishin ardhë, dikon rrëth 13 familje, ishin vendosë fillimesh në Gadime, në Qalapek dhe në fshat ofër këtu, me shpresën se do të kthehen një ditë prej nga kanë ardhë, por duke po se situata ishte e tillë dhe Serbia nuk lejon të Serbia mbretërore, atëherë u vendos që Gadimja në fakt e Jupoga dhe Tashollet ju dha një pjesë të tokës këtu ku jemi sot dhe u vendosën këtu. Në atë ku, kjo ishte një tokë pashkelu, kishte shkure, kishte barishta, kishte një farmyre, ishte si thot populli lugë. Edhe bazë të asaj kam betë Llogagji, një tokë pashkelur, një tokë papunuar dhe fshatarët vendosen që këto të bëjnë disa kasole dhe vendosen mu në qender të fshatit, jo në këtë pjesë, por në pjesën tjetër. Tregon pak për familjet, për fiset dhe gjendjen socialet familjeve këto në fshatin Llogagji. Po, fillimisht në Llogagji kanë ardhur dikon 14 familje. Mësë të e përmi kështë e Retkocer, Reqec, pastaj Konjovc, Byqmet, Magash, Spënc, Buqaj. Do më thonë janë 8 fise të cilat janë kanorë dhe janë vendosë këto. Në qendrë të fshatit dhe është një karakteristikë që duhet të përmendim pa tjetër, që pleqet e asoj kohë e kishin një planimetri. Në qendër të fshatit i kishin rrugët e drejta, i kishin kryqëzorët dhe që atëherë i keni pon ndoshta edhe me incizim nga kamerat, të gjitha rrugët janë të drejta dhe fshati ka qenë urban në para 120 vite më tepër,
prej kur janë vendosur muhaxherët në këtë fshat. Momentalisht ka më shumë banor që jetojnë apo edhe që janë zhvendosur prej fshatit në qytetet për rat. Llogaxhia është një fshat që deri në vitet e 90-ta vetëm 3 familja, më 3 persona kanë qenë në botën e jashtme. Në vitet e 90-ta atëherë kur regjimi serb i ndiqte Tyrinjët për shërbim ushtarak, Tyrinjët kanë ikur masovikisht. Edhe një karakteristikë që e veçon këtë lokalitet, këtë fshat është se Tyrinjët kanë migru kryesisht në Mbretërinë e Bashkuar në Londër. Dikon rreth me fëmijë me familje tash që kanë kriju, duhet të cilën dikon 300 banorë të llogaxhisë vetëm në Londër. Pastaj kohët të shpërndara në për fshatra dhe në për qytete tjera, kemi në Frizaj, Bukurshëm, Prishtinë e në lokalitete tjera. Lipjan. Tregon pak veçorit e fshatit Llogaxhi. Çka karakterizohet si fshat? Fshati Llogaxhi karakterizohet me shkollim të hershëm. Në këtë vetë ne festojmë 100 vjetorin e shkollës së parë të hapur në formë me tepin në gjamin e fshatit. Do më thonë, dikon me 20 prill e shënojmë 100 vjetorin e shkollës Shqipe që krahasohet barabar me Ferizajin, jo shkollës Shqipe. Me falin, fillim ka qenë në vitin 1924, është hapë shkolla e parë në gjuhën serbokrate, ku kam su normal në fëmija në gjuhën serbe. Edhe një karakteristikë që duhet të përmenim pa tjetër që në vitin 1925, për hertë parë në Llogaxhi është hapë gjimnazi i vajzave. Dhe aty në atë shkollë kanë vijuar në atë kohë kur në Prishtinë, në Prizren, nuk ka pas shkollim, në Llogaxhi janë shkolluar 20 vajzat të këti fshatit, Trubovcit dhe të Babushit. Tregon pak me qenë se u këthëm pak në kohë për hapjes e shkolla. Si ka qenë një tesa në Llogaxhi më herët, kur ti e manë mend edhe siri edhe si i vogël? Po, sigurisht jetesa ishte e vështirë, sepse këto fillimisht që banorët që kanë ardhë nga Serbia nuk kanë pas tokë. Gjithë tokë është dashtë të blehet, edhe kanë jetu në kasole, kanë jetu vështirë, por pas luftës së dytë botërore, kë fshat ka fillu të zhvillohet hofshëm. Karakteristika kryesore këti fshatë e që une nuk e mbaj menë që kë fshat me diko 1200 banorë, që ka pas me njëherë pas luftës, nuk ka pas asë një rast social. Edhe sot vazhdojnë si e tilë, dhe unë mendoj që edhe s'ka asë një të papunë. Dhe më honë, shkolla papunësis është zero. Të gjithë punojnë, nëse nuk ka punë në industri dikon, apo në shërbime publike, qytetarët e Llogaxhisë punojnë tukën, janë shumë të zelëshëm, janë shumë produktiv, edhe rendimentet janë jashtëzakonisht të knatshme. Përveç asaj, pa tjetër, duhet të tregojmë se nga ky fshat ka ndalë dikun rreth 550 të rinj dhe të reja të shkolluar me shkollim superior, fakultet, prej mësuesit në fakultet e deri te doktor të shkencës, që i kemi dikun afërsisht 20 doktor shkencë. Me qenë themi të arsimi, a është ende në nivelin e lartë, a arsim apo vazhdo njëjtë, apo ka filluar të ullet themi përshka këtë edhe gjvendosjeve dhe jashtë që përshkojnë edhe të rritë? Arsimi, si në gjithë konë në Kosovë, ka një rënje, një tendencë negative, përveç cilësis, karakteristikë tjetër është që karo dukshëm edhe numërin nxënësve. Dërisa ne numëronim në këtë shkollë afërsisht 400 nxënës në vitin 2004, sot menze i kemi 170. Edhe atë jo vetëm Llogaxhia, po një fshat afër këtu Bujaria, Marevci, mësojnë në njëjtën shkollë. Domthonë, për shkak të migrimit dhe emigrimit, ka ra jashtëzakonisht shumë numërin nxënësve, por edhe cilësia në mësime. Tregon pak dalim tek bujqësia, nësa shetita pak fshatin, po është sejra shumëta. Bujqësia është pikë kryesore në fshatë? Bujqësia vëpëntaria kryesore, i keni po sejrat në fshatat jenë të punë fshatit, i kemi tre banorë nuk janë të Llogaxhisë, por sejrat i punojnë në Llogaxhi, por përveç atyre kemi edhe mjaft sejrat tjera ku bujqit individual punojnë, punojnë kryesisht specin e njohër që Somborka e Llogaxhisë
domaten, trangojt, kështu më rol, dhe unë mendoj që jemi mjaft të mirë në kultura të tila perimtare. Unë po ta bëj një pyetje, e bëj një çdo fshat, pse ja vlen të jetohet në fshatin Llogaxhi? Si kishe me përshkruti? Unë jetoj në fshatin Llogaxhi mu për shkak se të gjitha krejt infrastrukturën e kemi, shkollën po, kanalizimin e kemi, asfaltin po, ndriçimin e kemi pas të parë në kur Lipjani s'ka pas ndriçim, domethënë të gjitha këto këtë shkollë peshëni e kemi bërë me vetë kontribut, rrugët i kemi bërë me vetë kontribut, kanalizimin me vetë kontribut, domethënë qytetarët e këtij lokaliteti kanë ndihmu shumë. Por ajo që brengos është që 50% e shtëpive, pronave shtëpijake janë thotë të pabanuara, ose kanë një, dë pleç, ajo që të shtin frigen, edhe për atë arsye, unë mendoj që qytetarët nuk kanë asë një arsye me lëshu Llogaxhin me shku me jetu një pjanë, nuk di për me qëfarë. Edhe është afer. Edhe është afer, edhe kemi kushtet, edhe gjithë qka është si dohet. Tregon pak, po këthejmë në kohë, prapë tregon pak për traditat, zakonet që janë kanë fshatin Llogaxhi, me qka është mbajt? Me tradita. Po, nga traditat nuk karakterizohemi me ato lojrat e, sepse ka qenë fshat ma intelektual, edhe nuk kemi marrë fort me tradita të lojrave të ndryshme, kapuqat e si janë qujtë ato, nuk karakterizohet fshat me traditat të tila. Tregom pak, du me të pytë, qëfar me ndonë ti që tani po i mungon fshatit Llogaxhi, përveç që banorve që në çdo fshat po braktisët. Unë mendoj që në një shtëpi kulture, një qerdhe të fëmijëve, është dashur pa tjetër të ketë, ndryshe kurgjë tjetër nuk i mungon këti lokaliteti. Sigurisht po të kishte ndo një objekt industrial, ndo një fabrik, do të kishte qenë mirë, por ajo më varet prej njerëzve të cilët dëshirojnë të investojnë apo jo. Tregon pak cili ka qenë kujtimi jot më i bukur që mban mend edhe tash edhe e kujton edhe me nxënca nështa edhe me familjarët të në fshatin Llogaxhi kur ke qenë më i ri. Kujtimi më i bukur është kjo bukuroshja këtu që e kemi ndërtuar me vetë kontribut edhe në vitin më të vështirë të shqiptarëve. 94-të ne kemi lëshu, 90-të ne kemi përfundu. Unë falenderoj shumë për ka që informacione, nëse ka diska që unë ku marru me të pytë rrës fshatit, mund është edhe me nga të regu. Nuk po di, përveç ju falenderoj që keni ardhë, erdhë dhe ka karakteristika tjera, por me ndoj që kryesisht i keni përshin në pytjet e juaja. Faleminderit shumë, ne po e shetisim edhe pak fshatin. Në gjithësësi. Në duhet të potencojmë gjithsesi që Glauko Njusa ka qenë nxënës i kësoj shkolle, është bashkëvendas i yni, tani kryetori i kuvendit dhe është nderë i veçantë për Llogaxhin që kryetorin e kuvendit e ka dhënë ky fshat intelektual. Kur themi fshat intelektual, duhet pa tjetër të përmendim edhe gruan, vajzën e këti fshati, që dikon rrëth 200 vajza gra kanë dalë me shkollim superior nga këj lokalitet, dhe riso numri i mashkëve pak më i ma, për rrëth 330, gjithsejt rrëth 550 të shkolluar me fakultet dhe shkollat larta deri në doktoraturë. Mos të harrojmë të përmendim që kemi edhe profesor Vjollca Konjufca, gjithashtu nga këj fshat që punën në Amerikë, dikon në një universitet të njohur prestigjioz, por edhe në Hollandë kemi profesor gjithashtu Jakub Retkoceri, e Ardian Retkoceri, gjithashtu në Zvicër. Me një fjallë kemi dhënë kuadrat që mburëmi edhe mendoj që jemi fshat i parë, jo vetëm në Lipjan,
por edhe më gjerë në Kosovë, sa i përket numërit të intelektualive dhe të shkolluarve, të cilët i ka prodhuar kjo bukuroshe e cila e kemi përpara dhe është krenaria e Llogaxhisë. Ju sa po e thatë për vajzat, ndryshe se shotra tjerë, vajzat në Llogaxhi kanë qenë të lira të shkollohen dhe të punësohen. Jo të lira, vajzat në Llogaxhi është në mbretëresh. Gruja në Llogaxhi është në mbretëresh. Të jetësh në Llogaxhi, qoftë vajzë, qoftë grua, është diçka madhështore, sepse i ka të gjitha lirit edhe jo lirit, sepse ato i kanë vetë, nuk kemë nevojë na mashkujt, mi dhonë liri, kur ato i kanë lirit e veta dhe i gëzojnë, edhe për fat edhe i kanë ndërtu, edhe i kanë së ndërtu, edhe jemi krenar me vajzën dhe gruan e këti fshati. Faleminderit që më ndërru. Më ndërë qofshit, faleminderit për jush. Këtu pranë serave të fshatit, këtu plantazhe të mollës, dardhës, kumbullës, sipem, dikon rrëth 70 hektar, 75 hektar, të gjitha jenë të kultivuara, përveç këtyre është edhe fabrika këtu përpara e kemi AMA, e cila i klasifikon të gjitha pemet me dimenzion, pastaj domatet, specin, trangojt të cilët shkojnë të gjitha në eksport, dhe më thonë dikon rrëth 10 hektar spec, milet nga njëri prej tre agronomve me dhe Bresila, edhe muj me thënë që kjo është diçka madhështore që është krijuar nga tre agronomet e vyshëm të cilët kanë ardhe, kanë investu dhe kanë privatizu fillimisht këto këtë kooperatives bujqësore, dhe tani këto peshendit që ende jemi në fillimin e pranverës veç dikur më vonë, kur të fillojnë lulëzimi vërtet, është knasi edhe diçka fenomenale të vesh këto dhe të mërsh ajrë të pastërt nga të gjitha këto pem me mija fidanët të cilat janë të mbjellura dhe të kultivura me standarde evropiane. Vlen të cekët se në fshatin Llogaxhi, rreth 200 vajza kanë arritur të shkollohen. Një fshat ky që ka arritur të rrisë breza të ri, të shkolluar dhe intelektual. Ky ishte fshati Llogaxhi në komunën e Lipjanit.